E njerë, që ka jë magoni edhe mirëse edhe në vitën e fundit që kom e bo me kualitet kompir. Edhe nuk kom e ditu që tasë si të gjiroj që tash veç kom e shkit një YouTube që tash u kry koha e kualitetit kompir përshkak se e ku marrë një telefon 3. I bona që tash disa video veç se s'më isha me full kërqysh, po e mora telefonin e ri S9-shin. Dhurat prej familjes tem, pra prindrit me motrat, ma kam bleni S9, që në kom prit me i mlet do pare me marrë S10-shin, po e mora tash S9-shin. Edhe tash s'ka ma kualitet kom per, kom e u munu me jep kualitetin sa ma të mirë të videove, kom u munu edhe audion me përmirësu, edhe një të nko me përmirësu edhe editimin, po nuk kom e hup agoni njejt kom u konë që kom u nu me jarë këtu, po tash veç deshta mi e lajmëru që u kry kualiteti kom per, edhe një farë qëllimi këgjat madhe kom u kry. Fanderit shumë që po ma uran në Instagram që e qita foton, edhe fanderit krejt veç që më komentoni e qëtash, po ju fkallin drejt para prakisht. Më fanderit po dija së qajmë ka foli qëtash, jam i mësht me sene, po cjesht faleminderit shumë që po më mbështetni, edhe që po më mbështetni në çfarë do forma ose kualitet kompër ose kualitet jo kompër se çfarë është trikja. Shimi dhe ma të në vedon tjetër, vedoj e tjetër këmë bu me S9 edhe kini me po paga shumë kualitetin ma të mirë. Zdi asë qëfar frame jo, nëjse. Peace! Oh, jasë.